Një njeriu që jeton gjatë i duhet të kalojë në mënyrë të pashmangshme në të gjitha fazat e jetës. Pleqëria është ajo fazë e jetës të cilën kur jemi të rinj e tallim, kur rritemi e injorojmë, kur piqemi e druajmë dhe kur të vi do të na duhet ta përballojmë. Ju e dini që ne kemi dy miq të mirë diku në një azil për të moshuar. O bëjmë një vizitë sonte? Mirë e more. Po në afronë Shën Valentini, o tanë më zezi. Kemi 6 vjetë që e kaloj bashkë. E di katastrofë! Dëgjo, do ma bësh halal, po vëlla jotë si vjetë do të tradhtoj, do t'a kaloj me një fëmër. Paske zënë do një nga këto sanitaret këtej, ha? Jo, tanë zez, jo. E mban mend që të kam thënë që kur isha në gjimnaz kam pash dashur një vajzë. Jo, nuk e mbaj mend, mbase kam harruar dhe nga mosha, po. E mirë, dhe mirë, nuk ka rëndësi, dëgjo tashi. Dueshim shumë atëre, dueshim me shpirt. Po ashtu që jo partia e jo këshu e unë isha i persekutuar au që ere bajti mori një bargdere, kur eri demokracia, i kënë Amerikë. Nejse, a i bargderi ka 8 vjetë që ka vdekur, edhe ne ju rikëthujem dashuris ton të vjetër. Po kur ju rikëtheve ti se ne kemi gjithë ditën bashkë? O i trash, me letra, me letra, kemi bërë korrespondencë, letra dashurie. Pa, shkruan. Është shumë e sjellshme dhe e mirë. Ja shikosh më thot. Kur të them unë që më do me shpirti, nuk më beson. Leco. Ja. I dashur Selim, thot shikosh më ka, kjo është letër që më dërgoi për 28 nëndorin, për festën e çlirimit. I dashur Selim, ta gëzosh ditën e flamurit. Se aherë shikoj Ismail Qemali në televizor, më kujtoj e shtimë, thotë. Po ku është dashuria këtu? E pse ke pjerdur, ma vërë, është që në fillim, i dashur Selim, i dashur. Dëgjo. Që nga ndjeshme. E, dëgjo një tjetër. Dëgjo një që më ka dërguar për një majnë, kjo më këputi fare, dëgjo. O, Selim, po s'kemi mosh për këto punë, ta shimë lëri këto. S'kemi mosh, ne pëse qëna gjetin e që s'pas kemi mosh. Aman! Dëgjo vlajnë tëndë këtu. Se i ruaj si sytë e balit. Dëgjo e që a thotë. Shi. I dashur Selim, gëzuar një majnë. Këtu që ka këputëm ta jare, ajo, aman! Jo. Ku është dashuria këtu? Mua më mjafton kjo. I dashur Selim. E ka shkuar me 4 a. I dashur Selim. Aman o Selim, se nuk kemi mosh për këto punë. As kemi kohë, as mosh, as gjë. Kemi. Deri më këto. Unë për vete e dua. Më shkruajti. Dëgjoj letrën tjetër që më ka shkruajtur. Ku e o jo qëtë këtu? I dashur Selim, thot. Kjo pandemi në ndau për së gjalli, por unë nuk duroj do të më. Do nisem nga Amerika me aeroplan dhe më kartë me të shkurt më ke aty do të kaloj më Shën Valentinon në liri dhe jo në fshehtësi si që kaluam 50 vjetë për para në atë diktatur të egrë. Je në regullë me vlajnë të ndë. Pritë mërë se kjo qenë nga seriose. E. Po mi më ti je përgatitur për këta. Ua, talë është ti? Unë kam qikë ditën që më tha që do vi që përgatitem. I kam bledhur lek të pensionit, i kam bledhur lek të shpërblimeve, i kam bledhur një dy lek që më kanë dhe në ca kushurin të largët këshu, prenotova një dhomë hoteli, i thash ati të më bëj me qirinj, me petale të rëndafili, do marim ca gjera për të ngrënë këshu, karkaleca, ka marrë një shishe verë. Ajde, Selim, ajde. Që të bëj? Po për të veshur kemo? Jo, kostum s'ka... Dë gjo, e ndava më një që do mjabë është ti që ka të kostumin tënë. Jo. Po mos ma prisë më Shën Valentinë, më gjelozë. Ate kam ruajtur për udhëtimin tim në atë makinën shtrirë. Për udhëtimin tim të fundit.
Mos ma prish atë. Po nuk ta prish more të betohem. Po lere se do ma prishesh kur vi ai momenti. Do ma grisesh fare. Talesh, talesh ti po e. Shiko këtu, shiko. Shiko të shka marrë vla jot. Do vaksinoni të dy? Jo, do vaksinohet ajo. Dëgjo mua, kjo kompania, për pare se të bënde vaksinat, bënde nga këto kokrat blu që ka kjo kutia brënda. Meri nga këto kokrat, edhe ta shikosh Selimin tënd ti. A mano Selim se... Do i nxjerri natin e 50 vjetëve me barkderin. A mano Selim se do lesh na, mama, lere fare. Shketi, be gjeloz ti. Po që gjeloz, mama, po si jemi për do punë. Do të mirëm, se be gjeloz. Punë kemi ne me këta. Po pse je gjeloz, more, pse je gjeloz. Si jam o gjeloz, nuk jam gjeloz, a man. Ajo, është fëmër ti e vla, unë ty të kam vla. Po lere të shumë. Më uro më të mirë. Hëmë i zemre gjati. Selim, ke një letër nga Amerika. Letër? Po. Faleminderit. Më dërgoj letër tjetër. Më thoni nëse ju duhet gjë, se këtu jam. Duhet jetë ajo, është ajo. Ha? I dashur Xhaxhi Selim. Shishi, Xhaxhi. Unë jam vajza e Marietës të. Që po të shkruaj? I paska thëmbe të bijës. E paska bërë çështje familjare. Mamaja në la pardje, thot. Shi që ka njësur që pardje do ma bëj surpriz. Në la, thot. Po, që është njësur për këtu. Po jo, Selim, jo. Si jo? Në la, do më thënë, ka ikur në botën tjetër, o Selim. Me i dhërim të madhë, të njoftojmë, sa manetin e fundit që la në spital, ishte që të thoshim ty, që pavarësisht jetës që pati me dikë tjetër, të donë të ty gjithmonë. Mosu mërzi, Selim, i ka jetë a këto. Vdekja është pjesë e jetës, Selim. Po çketi ne jemi bashkë, pastaj të thash, nuk jemi për këto punë. Thash. Si jemi për këto punë, po ja e paske një fotografiti që të kujton dashuri. Kush është ajo? Nuk të dërë të shi. Po nuk është. Mua më thuje zemra, të pak të në bëhni lumëtur për ty. Po lërë të në dërë. Ma të regovë lajtë, sa mi mërzitur. O, qke? Tani në pleqëri e gjete të vesh me bura, more, tani. Si? O, është djali im, o Selim. Kam 10 vjetë pa e parë. Po, si ka mundësi, more, 10 vjetë se ke parë? E kishin transferuar dhe nga Kërqova. E kishin quar në... E di, më the, solën tu të porti Durësit. Ska fa e shlargë, nuk vjenë dotë. Durësi shlargë. Dhe gjo, plus që fëmija nuk vinë për Shën Valentin. Do vi. Po nuk vinë fëmija për Shën Valentin. Do vi, se. O tanë. Sot, po mos dhe ishe ti, në këti lejmë që mora, për këti që e kam dashur shumë, do kisha bërë të pa bërë. Do hi dhe shën nga ta ratë. Selim. Po të kam ty vllaj që më mban gjalla. Po ne kemi njëri tjetrin, mos Selim. I kemi o vllaj. Në madorë. Gëzuar, Selim.